ekziston gjeneti tash. Dalim pak ka teologjia. Mos him gjithmonë ka bamirësia. Po na ktheve mbrapa shumllën e them si të hym gjenet, ti thua ekziston gjeneti. Po tani unë e kam obligim me pyet, unë e di që mund të duhet me ekzistu, po edhe unë do të nevoj pyetje të tillë. Edhe një musliman dhe muslimane klas parë e din që 1/3 e Kuranit është bota tjetër. Nëse Nëse i person guxon dhe thot s'ka xhenet, dhe s'ka botë për tejmë dhe s'ka xhenem, automatikisht ka fshir 1/3 e Kuranit famlart. Dhe ai që fshi 1/3 e Kuranit famlart, atë ka fshi musliman dhe muslimane dhe atë fshin historia. 1/3 e Kuranit famlart dhe shumica e thënieve të profetit pejgamberit Muhammed, paqja e Zotit qoftë me të, kanë qenë që njerëzit kuptojnë që nuk kanë më pak jetë se sa mali, nuk kanë më pak jetë se sa pema ulliri që ka prej tyre që jeton 2000 vjet, për të kuptuar që s'kanë më pak jetë se yjet që kanë miliarde e miliona vjet që janë kriju, për të kuptuar kur lexova në një revistë shkencore që një meteor që ishte zbuluar kishte jetëgjatësi, kishte zbritur dhe kishte rënë tokë para 4 miliarde 300 milionë vjetëve, por bota tjetër nuk kupton që kur këto jetojnë 4 miliarde apo 1 milion apo 3 milion malet apo kodrat apo pema ulliri 2000 vjet, njeriu që është krijesa më e lartë mund të jetë se dikush vdesmi, dikush i ri, dikush edhe plak shkoi 100 vjet dhe 100 vjet me 2000 vjet ullirit dhe me miliona vjet malit dhe të kodrave dhe me miliarda vjet meteorit që folëm, njeriu nuk është i përkohshëm, vetëm kur ne besojmë botën tjetër që ai është i përjetshëm, është para planeteve, para yjeve, para tokës, para maleve, para kodrave, para pemëve dhe para çdo gjëje. Përjetësia nuk kupton që Zoti i qëndron parimit vetë që njëri është krijesa më e lartë.